Ideja se duhet të jesh burr i madh, e shpatullgjër, për të qenë një luftar i madh, e për të lënë shenjë në histori, dëmantohet nga një ngjarje kahmëtshme, e ndodhur në mullirin e Tahir Lush Berdynajt. Kër Sadria ka qenë një luftar i madh, ka qak i pa epur i bjeshkëve të rrugovës, të cilit ja këshim pas friken edhe pushtuesit sërb. Ai ka qenë një ndër udhëhecit kryesor televizijës kaçake në mes të dy luftrave botërore, kur Ballkani gjendej në kaos. Kër Sadria si broqi zi, këqyrë sa shpejt më dalë në malësi, se në malësi kur po ka dalë, krejt rrugovës po i qënë fjalë, thuj sërbisë se ma sheh sherrin, ta qkyj postën ta këputi telin, dalë në gjadë ta vrasa së qerin. 500 vjenë si i ka rrugova, si ka vendi, as krejt Kosova. Këto janë vargjet e moshme për Kër Sadrin, që ka qeni njohër si një luftar i zhdërvjellë. Zhdërvjellësia e ti buloset si domos në ngjarjen e pasakont që kishtë ndodhur në radat stepejes, në këtë vend ku boron drini i bardh gjendet mulliri i Tahir Lush Berdynajt, që ka qenë një nga burimet kryesore ku kaçaket e rrugovës janë furnizuar me ushqime. Kër Sadria kishte një marrëveshje me Tahir Lushin, që ky i fundit ta linte një mundësi për hapjen e derës, që vetëm këta dy e dinin. Në një mbrëmje të errët në mes të dy luftrave, dera e mullirit ishte bllokuar dhe nuk mund të hapej, ndërsa Kër Sadria me luftarët e ti kishin zbritur prej bjeshkës për të furnizuar me miell. Për shkak të rrezikut të lartë, ata nuk mund të presnin gjatë. Kështu, Kër Sadria pa u hamendur nisi drejt dritarës së vogël të mullirit, ku në shikim të parë duke se asnjë fëmijë nuk mund të futet, por Kër Sadria i njohur për zhdrëvjellësinë e tij, kalon në anën tjetër sa hapë mbyllë sytë, duke lënë gojë hapur edhe shokët e tij. Ai bashkë me luftarët marrin miellin dhe largohen në bjeshkë për të vazhduar rezistencën e tyre, ndërsa mbrapa lën dritaren dhe historinë e pabesueshme që është treguar brez pas brezi deri në ditët e sotme. Rënz bjeshkeve të nëmura, në afërsit e fshatit Ratac, boron drini i bardhë, lumi me i madhë në Kosovë. Përveç bukurive natyrore që ky borim ofron me ujvarët e veta, ai ka qenë dhe mbetet një faktor i rëndësishëm në zhvillimin ekonomik të këtyre trevave. Në kohët e vjetra, si levizës i gureve të mullirit, e sot edhe si levizës i turbinave të hidrocentraleve. Pak metra me poshtë borimit të drinit të bardhë, ndodhët ama që e qonë ujin në mulli. Mulliri i Berdynajve është ndërtuar në shekullin e 19 dhe ky nuk ka qenë një mulli i thjeshtë. I ndërtuar në stilin e kullave dukaqinase, ky mulli është ndërtuar me material guri nga mjeshtrit më të njohur. Është një nga mullinjet më të mëdhenjë të asaj kohe, duke qenë ndërtuar në 3 etazhe dhe duke pasur 4 gurë për bluarje. Mulliri i Berdynajve, i ndërtuar dikur rreth vitit 1875,
ka qenë mulli me nam në tërë Kosovën. Banor nga të gjitha vicet e Kosovës jenë drejtuar këti mulliri, duke krijuar rallë të gjata pritjeje, pritje që ndonjëherë kishin zgjatur edhe me javë. Verave, kur kanë shterë ujnat në mbarë Kosovën, këtu gjithmonë ka pas ujë, se ky lumë është lumë i maj madhë i Kosovës, gjithmonë ka pas ujë, edhe këtu kanë arë prej Kijeve, pej drenosit, pej skenerajt me blu. Edhe kanë gjahë me pritë me ka javë, me blu, derisa kanë arë në renë. Por, planifikuesit e mullirit kishin menduar edhe për ata që do të vinin e do të presnin me ditë të tëra. Në katin e dytë, ka qenë dhoma ku klientët kanë pushuar e kanë fjetur. Njerëzit që kanë fjetë këtu është deshtë neve t'ju kryim shërbimet, përveç që ju kemë blu rrithin, ju kemi këtë vjetë dhe bukë, kanë hangër bukë me javë, me javë kanë dohë që kanë e i përshemun, në armë në radhë për me blu mili e rrithin. Mandej, Kijet edhe kuaj buaj i kemi pas ahërin aty ahër. Gjatë verës kanë kulot ahër pranë mullinit, nërsa gjatë dimit ne është deshtë edhe të epim ushqim. Si pas historianit dhe njërit prej pasardhësve të shumë të Tahir Lushbërdynajt, dhoma e pritjes ndonjëherë ka qenë e vogël për të zënë të gjithë klientët që venin për të bluar, dhe kanë ndodhur që disa prej tyre kanë fjetur edhe jashtë në një lisa. Klientët në atë kohë kanë ardhur gjithsesi me qiej dhe kuaj, dhe këtyre kafshëve u është dashur kujdes për katës. Për këtë, ngjitur me mullirin ka qenë ndërtuar ahuri i kafshëve, që këto kafsh të poshonin dhe të hanin. Këtu ka qenë kulosa, mini hektar ven, përveç këtuhit edhe në alta tjetër ka qenë kulosa. Por, a ka qenë ky gjithmonë mulliri i përdynajve? A i me parë ka qenë pronë zekajve nga radaci, të cilët ishin detyruar të shesin në kohën e reformës famkeqe agrare. Reforma agrare ka qenë një mjet i Jugoslavisë së Versajës, që nga viti 1919 kishte bërë përpjekje të ndryshme për të zvogëluar numrin e shqiptarëve në Kosovë, e gjetiu, dhe për këto qëllime ndërmori një varg masash drastike të natyres ekonomike, sociale, juridike e politike. Masa këto që kishin për qëllim shpërngulljen e dhunshme të shqiptarve për Turqi. Qëllimi i reformës agrare dhe i kolonizimit proklamohet të ishte likuidimi i mbeturinave të marrëdhënieve çifligare feudale dhe kinse të zgjidheshin problemet jetësore të popullit autokton. Por, në të vërtet, qëllimi kësaj reforme ishte që shqiptarët të përsekutuashin dhe të varfëroshin deri në atë mas sa të shpërngulishin në Turqi e Shqipëri, e në këtë mënyrë të ndërrohej përbërja kombëtare popullsisë së këtyre trojeve. Ose, si shkruante historiani sërb Milorad Obradović, reforma kishte për qëllim të bënte sërbizimin e Kosovës. Sipas një raporti të Gjorgji Krstiqit, që ishte njëri nga ideologët kryesor të reformës agrare, vetëm deri në vitin 1928, në rajonin e Rrafshit të Dugagjinit dhe të Kosovës, kolonizuesve serb ju ndanë me tepër se 45.000 hektar tokë. Kështu, të gjendur në këtë trysni dhe të zhveshur nga pasuria tokësore, zekajt vendosin të shesin mullirin dhe të migrojnë në Turqi. Gjem Zekaj, një pasardhës i pronarëve të parë, pas shumë kohësh vjen të mulliri që familja e tij kishte shitur në kohët e vështira. Qëtu fleshin, ku altë ishtishin, e dy soba në konel, atë në altë fleshin. Veç nuk o konë më rëmet, shkollë, ku në shkollë, që ata si pas në rru shkollë. E 50 vjetë e ke majtë në Regjajt. Ka me Regja, beq i Regja, gjëme Regja, tre vlozen. Në 1925 o shqitë se agrari ka marrë tokën këtu edhe në shku
e në shku në Turkinë, e kanë shejt atërë. Pasardës i zekajve, e mban mendë dhe qmimin e shqitjes e mullirit. Duhet me konë në dokumentit diko, ka një mi qese në të vekt. Me që zekaj gjendëshin në ndrysnin Jugoslave për të migruar, ashtu si kurse dhe shumë familje tjera, atëherë lindë pytja, e pse bleu Tahir Lushbërdynaj këtë mulli. Si pas historianit Qerim Bërdynaj, që është një nga pasardësit e Tahir Lushit, këj fundit kështë vendosur të bënd të balë presioneve të pushtetit Jugoslav, dhe se kështë besuar së me blerjen e këti mulliri pushtetit do të kuptan të se nuk e kështë ndërmen të shpërngulej dhe rjedhimisht do të alinin të qetë. Parës së ta blinin mullirin e zekajve, Bërdynajt kanë pasur një mullin e fshatin Novosel, që faktikisht ndodhët disa hapa për të idrinit e bardhë. Kjo mas me është një mulli që është ndërtu dikon para 250 vite. Këtë mulli e kanë ndërtu 3-4 generata para neve, ata 4-6 tonë. Kjo është një si mullini i Bërdynaj, Tahir Lushit. Ka punu dhe i ka vitet aty 1950-a, po, ngarkesat e mdha me tatime, na kanë impënu këto me nalë edhe mu koncentru vetëm në ato anej. Për para rënoja të mullirit e vjetër të Bërdynajve, ende që ndronë një tra që është përdorur si ur për të kaluar drinin. Këta druj janë turës që e kanë shrytzu për para, qysh në kohën e Turqisë. Është interesant se këtu ka qenë vetëm një druj gjatë edhe kanë ardhë prej fshatra me blu me kuaj, ota është kuajve me avu diqka me ambyllë sytë për më guzu më hipë në për to me kalu kënej. Këtu për funi ka qenë shtolla e kuajve, kjo ka qenë hymje për shtolla dhe për mulli, se mullin janë e ka pas gurdë. E, në katin e dytë ka banu mullisi. Qëri vrimat këtu? Tri vrima, dy lugje hala nuk janë djegë. Këtu janë konë tre lugje, për 26 minuta kanë blu 100 kg drith. Pas historianit Qerim Bërdynaj, kjo familje është autoktone në këto anë. Ai thotë se në Bjeshk ende ekzistojnë gërmadhat e vendbanimeve të vjetra të kësaj familjeje. Deri në vitin 1953 kemi qenë tri familje. Sot jemi 65 familje. Nga kjo familje ka dalur edhe Mullazek Bërdynaj, figure shquar historike. I lindur në familjen e Tahir Lush Bërdynajt, Mullazeka merr emrin e Haxhizekës së famshëm, dhe ashtu sikur se Haxhizeka, që është një ndër figurat e pacënueshme me të cilën janë krenuar e gjithë peja, ashtu edhe figura e Mullazek Bërdynajt për familjen e tij dhe të gjithë kësaj pjesë të Kosovës lartësohet me kujtime. Mullazek Bërdynaj, i lindur në vitin 1918, ndonë se Hoxhë ishte komandanti për gjithë shumë i qeta vullnetare shqiptare që luftonin kundër grupacioneve qetnike. Prej vitit 1921 e deri në vitin 1924, Mullazek ka gjendet në frontin e Rozhajës dhe të Novi Pazari. Në njerën prej këtyre betejave, në vitin 1923, në masakrën e Bihorit, plagosët rëndë. 5 vite me vonë, a i burgosët dhe kalon e për burqet e rënda të ishi Uslavis, si Bella Kuqe e Nishit, ku kaloj 4 vite, dhe Golliotoku Famkeq, ku kaloj kohën nga vitin 1952 e deri në vitin 1960, i dënuar me motivacion të shpifur kinse
prostalinist. Qfar ironie. Një mësues feje i dënuar si përkrasi njeriu që deshit të zhduk të religionit nga faqja e dheut. Mulla Zeka, vdiq me 12 janar të vitit 1987. Një këngë folklorike për të thot, Mulla Zeka, shkoj me zemër të shkrumuame, qysh se pa Shqipnin të bashkuame. Nami i mullirit të bërdynajve kishte arritur edhe në viset tjera të rajonit. Në këtë mulli kanë ardhur për të vluar nga mali i zi, Sën Gjaku e Bosnia. Lidhur me këtë ka shkruar para 5 vitesh edhe revista bosnjake e quajtur Bosnia Shkenovine. Në titullin Mulliri i ujit që ne ka ushqyer. Kjo revist flet shkurtimisht për historinë e këtij mulliri dhe gjendjen e sotme të tij. Ndonë se njëhen qenë nga lashtësit, mullinë me ujë nuk janë sisteme dhe estetjeshta. Inxhinjerët e Greqisë vjetër kanë shpikur dy komponenta kryesore që vënë në levizje mullinë me ujë, rrotën e ujit dhe rrotën e dhëmzorëve. Kështu grekët, të përcjellësh më shpejt edhe nga romakët, kanë qenë të parët që kanë ndërtuar mullinë të ujit të sistemit mbi rjedhje, nën rjedhje, rjedhje në gji, si dhe ata me rrotë horizontale, çfarë është edhe mulliri i bërdynajve. Përparësia e sistemit të rrotës horizontale është se ajo me ndimin e shtypjes së ujit rrotullon drejt për drejt gurin e mullirit, përderisa sistemeve tjera u nevojiten edhe pjesë tjera të rrotave edhe mëzor për të dërguar rrotullimet të guri i bluarjes. Michael Jonathan Tanton Lewis, historian britanik i teknologjisë, thotë se mullinjet e ujit janë shpikur në Greqinë e lashtë, qysh në shekullin e 3 para erës sonë, pra rrëth 2300 vjetë me parë. Qysh prej asaj kohë, e deri me sot mullin me ujë funksionoj si pas principeve të njëjta. Pronarët e mullirit mund të caktojnë sasin e ujit, që të ndahat për në drejtim të rezervuarit, për mes një drase të vënë në hyrje të amës. Rjedha e drinit barë është shumë e rrëpishme, kështu që ne shumë herë kemi problem. Sidomos gjatë verës, për me nxonë ujin, me kthye, me futën këto tubat, tubat që njën katra, për me lëshu ujin për jazë mullinit. Do të thotë 4 tuba ose 4 gypa për 4 gur mullinit. Kështu që çdo herë duhen të jenë plot për me pas sasit mjaftueshme të ujit për me i leviz gurin e mullinit atje. Kur uji arrin afër mullirit, ndeshet në një mur të ndërtuar nga gurët, ku krijohet rezervuari. Diga ku e në të mështetën lëgjt e mullinit është e ngritun e deri në 2 metra e gjysë, 3. Kjo më varet sa ti dënë me pas në alësin. Në qofë se ka në alësin më të madhe, shpesia shumë e madhe e sjellës gurit. Qofë është ramja këtu ma e ullët, në alësia atër ramja është ma e nga dalshme e ujit. Kjo është e bome vetën me gurë. Shpesh kjo pjesa si për me tash që kemi lidhë. Se nuk është e lidhë me heqë me betën. Qysh atëherë ku është ndërtu e tash qash e lidhë në mirë sa nuk ka pas rrezikat njërë me... Jemi të bazeni ashtu quajtur, në kryet të luqve,
Ky bazen, ky uj mbushet me uj nga jazi. Jazi është I ndam nga drini, drini bardh, ma në lartësi ma largë. Kryt e lugut është këtu. Këtu ekziston një farë site, e kemi, tash e kemi praktikue prej se unë e punoj këtu, për shkak se tash djeshta vazhdimisht dushku bjen, mës me fut atje, me na bloku atje. Ato lëpatat na I blokon, këtu veç e ahjekum qëta, edhe tash lëshohet. Dështu. Mbyllet qëtu, këtu mjafton, mjafton mjanal gjysën ma shumë. Si t'ja nash gjysën e ma shumë të ujtë, aji nuk funksionat. Prej rezervuarit, uj pastaj niset me shpecine drejtim të mekanizmet të mullirit për mes uluqeve. Kjo është dru pishe. Do të thot pisha është dru I dendën shumë. Që që I qindrën lakshtis edhe kohës 100 vjeqare, shekullore, ose 200 vjeqare. Me renovimin e mullinit, I kemi bo edhe këto treja, I kemi qelë, edhe kemi siguru për një dy shekuj, mund të them lirisht, që është siguru për. Gjësia është 20 cm, në altë është ma gjanë, dhe 25-30 cm, ndërsa poshtë është dhe 20 cm. Ma ngushtë është, përshka ujë me pas shtypin më të modhën. Në fund të rezervuarit, janë 4 hapjet që lidhen me 4 uluqet, që dërgojnë ujin të rotat që rrotullojnë gurin e mullirit. Kemi thonë se guri është I mbështetur mbi boshtin, ndërsa boshti është I lidhur me rrotën e metalit, poshtë. Kjo është e mbështjellur me fletat e metalit. Edhe gdhendja e ulluqeve kërkon një farmjeshtrie, në mënyrë që të arrijet shpejtësia dhe shtypja e duhur e ujit, druri I pishës nuk hapet në të dy anët njësoj. Kështu, uji me shtypin e fituar me syn poshtë mullirit për të vënë në levizje rrotën e ujit. Kur uji lëshohet në sasin e dur, atëhera I levizë rrotën me flecat e metalit duke I levizur kështu boshtin që levizë gurin e pluarjes. Unë e këtu e kam një ndërpres me të cilin funksionoj, e nali I gurin edhe e lëshoj gurin funksion. Për shambull, tash është lëshum guri, për me desh me nali gurin, unë e zbres këtë bashkë poshtë edhe e ngrisi në altë janë ndërprej ramjen e ujtë në lëpata poshtë. Aj ujtë ashtë I rjedhë normal e, mbi lëpatë. Këtu ekziston një lëpatë e, metalit, janë zënë lugun edhe e qënë ujnë për tjetë. Nuk e lenë ujnë më ra në fletat të boshtit. Kështu që ujtë rjedhë dhe delë jashtë mullinit. Kjo është sandëku. Në këte e vejmë drithin edhe e mushim plot. Drithi bjen nga dal në këtë sandëku në vogël. Këtu ekziston një dras, e ashtu qutin si sharë me dhamëzor, në qofë se dojë mirë shumë ma shumë ose ma pak drith. Në qofë se dojë ma shumë, e lëshojmë ma poshtë. Edhe drithi rrjedhë. Por, pse lëshohet herë me shumë? E her me pak drith në gurët e bluarjes. Për me blu trash ose me blu im. E trash bluet në qofë se donë dikush e bjen misrin për bakti, donë me bo balgur asi trash për bakti, atër na e lëshoj ma shumë këtu. Plus, ekziston edhe një mekanizm tjetër, para gurit këtu, kjo është bosht. Edhe kjo është I lëshum e ngjitur në boshtin e gurit. Neve, në qofë se këte e ngrisi ma lartë, guri qohet ma naltë. Kur qohet guri ma naltë, atëre e blur ma trash. Se edhe për funi ka gur. Guri mullinit është poshtë edhe naltë. Dytë jenë gur. Ja bon si që kalla e mullinit është një shpreje popullore që I drejtohet atyre që dërdëlisin pa pushim. Kjo është që kalla e mullinit. Që I thonë më sfolë shumë si që kalla. Kjo e krynë funksionin e banë dridhjen. Dridhjen e drithit. Në qofë se kjo nuk funksionon, drithi nuk bjen. Ja, shikoje. Edhe kjo vazhdimisht e lëshojmë, edhe bjen drithi regullisht. Gurët e mullinjeve, sikur se dhe në kohën e Isa Buletinit që prodhoheshin nga familja e ti, edhe tash vinë nga ato anë. Gurët janë ka 40 vitë, ndoshta, 30 dhe mashëm që nuk I kemi ble. E vazhdimisht
i blejmë në Mitrovicë, në shalë bajgore, sa tjene njerë që i punojnë. Ka gurë prej një copë, që kjo përshamull është vetëm prej një gurë, krejt. Edhe këta tjertë janë prej 3-4 pjesëve. Ata i kanë ato një lepakun special që e në gjesin fort, e ja fuzin dhe këtë rreth që mës me leviz. Jo me kotë, ka dalu shpreja popullore i fort si guri. Mujnë me qenru e 30 vjetë qenrojnë. Duke u rrotulluar vazhdimisht gurët hanë me zvete dhe në këtë mënyrë nuk arrin të bluajnë drithrat ashtu si që duhet. Ta duhet të kalitën ose të cokatën. Për me cokat, kyna ebë me shajtë që kur fillon mos me blu mirë, e blu në butë, edhe lyhet guri poshtë me të e përmi blithi, atëherë ne jemi detyruar me rrotullu, e? Tash do t'ju tregojmë se si hjeket guri e rrotullojmë për me e kalit gurin. Edhe do mi pa gjitha funksionet kush e sjell, çka sjell, cilin funksion e kryn. Rrotullimi një guri rreth 300 kg nuk duket të jetë një punë edhe aq e lehtë. Për të ngritur gurin, ragipit i dalin ndihmë edhe dy djemtë të tij, Behari dhe Iliri, që bashkë me Teatin mbajnë dhe menagjojnë mullirin e bërdyneve. Ujë në kemi nalë atje, edhe tash me punojmë shlirë për mësë me nësijel boshtin. Edhe e qojmë, deri sa e fusim qatë drunë, qatë hyë. Me këtë drunë, me këtë skele, e fusim në vrimën e gurit, sipërm. Edhe e tërhjekum, ka dole, ka ashtu. Kjo është boshti që ju thash para, që e qëkesi e luj. Ky hynë në këto dy vrimat këto. E she, uj me furi që i bjen me shpejtësin nga lugu, e sjellë këto. E sjellë këto. Tash në qofë se guri është bo pa kalit, pa cokat, thujmë na, atër e rëtullojmë. E po amë si e rëtullumë, i kemi këta qëkica, të farkatarion të kalitun, i kemi dhonë uj, edhe shkojmë vetëm këtë pjesë rrethit. Ty e prek, ka prek, guri me gurë, e është lëmu, i ka thyrë dhamzo, ata dhamzit e vajgjel. Edhe, ose e ka lymi li, edhe na veçkojmë që është do t'ja bo. Krejt deri këtë pjesë, deri këtë pjesë, rrëth. Ky ke guri poshtën, njësoj, si kur i poshtëmi, si kur i si përmi, kalitën dytë, cëkatën. Tashti e kemi këtë tjetrin. Këte e shtrim prej aty krejt edhe e cokatim rreth. Këtë pjesë, këtu, ka boshti, duhet me pas ma poshtë, ma fell, edhe ky, që drithi gjithmonë mbetet grumull aty. Këtu bje drithi, që tu bjen, tak, për këtu, sharan bjen këtu, kur grumullohet këtu, ky shkon ty e shtyje. Një proces gati njësoj vështirë është edhe rimontimi i gurit. Përveç se është atraksion si mulli, mulliri i bërdyneve është edhe bujtim. Me rastin e restaurimit në vitin 2013, njëra nga dhomat e katit të dytë është modifikuar për të pritur edhe mysafirët. Tu jetë ndërtuar e dy oda, njëna ekziston për fjetje, jetë vendosur dy krevate edhe armoni për tesha. Kështu që këtu vinë mësafir edhe mund të bëjnë natën, të bëjnë konakun,
Ne mëngjesin ta harë këtu, pastaj të dorin deri te drini bash. Sikur se në luftën e kaçakëve të rrugovës, ky mulli ka shërbyer edhe si borim ushqimi edhe për luftën e fundit. Nga frika e masakrimeve, banorët e Radacit dhe të Novosellës ishin larguar në bjeshk dhe herë pas herë është djergjishin të poshtë për të bluar. Për mi 700 banorë kanë qenë këto bjeshk tona këtu, edhe kemi ardhë, kemi blu këtu. Kemi blu natën, e kemi rrëthu mullinin, e kanë rrëthu dhe djemë të undë, jenë konë të veshën, jenë konë të armatosën, e kemi blu, edhe kemi që bluin naltë, edhe e kemi nda shpi për shpi, për shdo dit e kemi siguru ushqimin 1-2 muaj dit. Është mundur që këta djemë kanë ditur të bluajnë. Këtë ne e shpjegon u heci i togut të përdyneve. Ne këta e kemë pas si tradit. Do më thonë kja është mija vjeqara mi më thonë, se në konë edhe mulli tjerë. Une për para lufte, të kur në perej 95-tës, si i ri që isha, kom punun këtë mulli, ishim betën pa punë, kom punun këtë mulli, ju kom blu njerëzë, pe i kamosit. Një kom blu këtu bloja, edhe gati dikur 80% trive edhe më shumëve kem ditë me punu me këta gurë, me punu me këtë mulli. Ndonë se gjithmonë funksional mulliri për dyneve nuk ka qenë gjithnjë në këtë gjendje. Fillimisht, qendra trashëgimis kulturore në Pej ka intervenuar në restaurimin e mullirit në vitin 2012, ku është bërë pastrimi dhe renovimi i murave
kulmet e dyshemes. Në këtë molli, ishte ndërhyrë edhe me herët para luftës në Kosovë. Kjo për shkak të veçantive të këtij mulliri. Për pas së vlerave historike, do thotë objekti si tërsi ka edhe rëndësi të veçantë arkitektonike. Sigurisht që specifikat e këti objekti, sa i takton aspektit arkitekturor, i ndeshim të katër gurët e mullirit, që është një ekskluzivitet do të thotë për gjithë regionin e Dugagjinit dhe ma mërmendja që në përgjithësi për teritorin e Kosovës. Do të thotë ky objekt karakterizohet edhe me etazhitet, që është gjë e rrallë për mullirët tjerë të kësaj natyre që përfshin Dugagjinit. Me njëherë në vitin pasues në këtë mulli investohet edhe nga organizata suedeze Trashëgimia Kulturore Pakufi, në bashkëpunim me Kuvendin Komunal të Pejës, të ndihmuar edhe nga Bashkimi Evropian në një projekt të quajtur Mirë se vini në Dugagjin. Fillimisht projekti ka mendu të investohet në Trashëgimi Kulturore, në objekte të Trashëgimisë Kulturore që kanë potencial në shëndrimit në atrakcione turistike, mundësisht edhe në bujtina, apo diçka të ngjashëm ku musafirët apo vizitorët mund të kalojnë pak më tepër kohë se vetëm një vizitë shkurt, një gjysorë, një orë apo deri në 2 orë. Ndonë se tash mulliri është i paraqartë jetë edhe si bujtin, ku njerëzit mund të kalojnë natën edhe të hanë mëngjes, turistët të tillë nuk ka dhe atë shpesh. Mulliri i Bërdyneve nuk vizitohet me maste konsiderueshme as nga vizitorët e shumtë që vinë të shohin ujvarat dhe bukuritë tjera që ka krijuar burimi i drinit të bardhë. Kjo ndoshta për shkak të mungesës së informacionit në tri restorantet ku këta vizitorë zakonisht frekuentojnë, edhe për shkak të mungesës së një tabele në kthesën që dërgon te mulliri. Por mullirin din ta gjejnë ata që duan të bluajnë drithin në mënyrën e vjetër. Vi këtu më blu se ne e konsumojmë këtë drith tonin që i kemi. Këta kanë një tradit shumë vjeçare. Këtu për erë, unë që 40 vite, vi këtu bluj. Dallimi i bluarjes në mullinjt elektrik nga ata me ujë është shumë i madhë. Pse është dallimi i madhë? Pse kjo është një blumje natyrale, me ujë, ku vëllimi i rrotullimeve është më i ngadalshëm i mullirit dhe nuk e dëmton drithnat, nuk e hupat vlerën e vet. Ndërsa me ata mullit që janë tash me rrym modernizum, nuk janë bash. Për mua ma du një bukë këti mullinit me ujë, grunit ose të mishit, se kushtë t'i shka. Edhe menaxhu si mullirit, thot, se interesimi i njerëzve për të bluar në mulli me ujë është në rritë sipër. A i thot, se në mullirin e ti kanë filluar të vinë edhe banorët e malit të zi. Pagesa e klienteve që i bëhet mullirit, quhet ujem. Dhe kjo nuk është një pagesë në të holla, por është një përqindje e dritit që i lihet mullisit, pagesë kjo që duket të jetë e vjetër, po aqë sa vetë mullinjët. I njëjtë është që unë e maj men në 100 kg, 10 kg i marim ne. Po kjo sistema është prej se ka fillu mullirit punoj dikot 200 vite që ka fillu mullin me punu. Ne nuk e kemi ndryshu e fare të sasin e ujemit që e marim. Mullin të njajshëm si kjo i Bërdyneve ka pasër shumë në Kosovë. Disa prej tyre ende funksionojnë, e disa të tjerë pritet të vihen në funksion. Vetëm në rajonin e Pejës deri tash janë restauruar 11 mullinj, 7 prej të cilëve janë funksional. Në anën tjetër, organizata suedeze Trashëgimia Kulturore Pakufi ka punuar në restaurimin e disa mullinjeve tjerë në për Kosovë. Përmes një programi për ndërhyrje emergjente në 50 ndërtesat e Trashëgimisë Kulturore, është ndërhyrë edhe në 8 mulli që kanë pasur nevoja emergjente për të shpërtuar konstruktin e tyre. Në fakt kanë qenë 8 mulli që janë përzgjedhur dhe 5 prej tyre implementimi i intervenimeve emergjente është përfunduar, 2 veç janë në proces dhe një ende nuk ka fillu, por do të përfundojë këtë vit. Shtrirja gjeografike e këtyre mullive është bagje e gjan. Thank you.
me që ky rrëfim filloj me kërsadrin, është e udhës që dhe të përfundohet me te. Pas shumë përpjekjeve, kërsadria një dit ishte zënë ropë nga ushtria sërbe dhe ishte lidhur në ahur të kuajve. Por të nesërmen, ushtarët sërbë gjetën vetëm litarët me të cilit kishin lidhur ka qakun shqiptar. Kërsadria ja kishte mbathur. Edhe sot e kësaj dite nuk dihet se si kishte ikur ka qaku i gjithërbjellët. Disa thonë se një bashkëftar i tij ishte futur tinsisht brenda në ahur dhe e kishte liruar, ndërsa disa të tjerë thonë se një shqiptar kishte shërbyer në ushtrinë sërbe. Nga bashkëndjesia, kishte ardhur natën dhe ja kishte kputur litarin. Por, nuk është larg mendesh që kërsadria kishte arritur vetë të zgjidhej dhe t'i shpetonte ekzekutimit duke përbiruar duart në për litarët, ashtu siç ishte përbiruar në dritaren e vogël të mullirit. Thank you.